ta krijojmë një lloj standardi, atë kemi dështuar të gjithë, kemi dështuar si shoqëri. Duhet krijuar një standard patjetër që kjo lloj industrie të ketë standarde në lidhje me nivelin e pagës. Që në profesione të caktuara, në departamente të caktuara, edhe me vjetërsi të caktuara pune apo kualifikime të ndryshme, duhet ndarë standarde. Kjo në bazë preferenciale. Unë kam mirë në gazetin, unë kam mirë në internetin, mua të më rritet paga, unë të promovohem. Jo, ma promovimi të bëhet në bazë asaj që unë jap, produktin që unë jap në punë, rolit tim me grupin e punës, në bazë të duhet të vijë versimin kush ngre zërin kundra bajtës drejtive, kush ngre zërin ku shikon kushtet e mira, jo të mira të punës, kush karakteri njerëzor. Ora po na zhveshin nga dinjiteti jon, si ata djem që po vjen atje, shumë pak djem që po vjen sot në punë, janë totalisht të zhveshur nga karakteri se pse këta nuk po i lejojnë. Nuk po i lejojnë. Po ai thotë që i ikti në punë se shikoj se do shpërblet më vonë. Ose ju Përshëndetje. Jemi në ditën e 5 të grevës Vorisë. Si është situata? Po, sot jemi në ditën e 5 të grevës së Vorisë, gjithashtu në ditën e 5 të grevës së përgjithshme të punonësit, ku sindikata e sektorit të hidrokarburë ka dhënë shpallje për grevë të përgjithshme prej 5 ditësh tashmë dhe punonësit kanë përcjelluar punën dhe jemi gjithë bashkë ku pjesa e kryesisë ka hyrë në grevë urie. Situata është që ne jemi të vendosur, nuk do dorëzohemi deri në realizimin e kërkesave tona. Shikojmë që keni një mbështetje të madhe të kolegëve të tjerë. Po, sepse kërkesat janë të drejta, ajo që kemi kërkuar është që të gjithë marrin paga dinjitoze, që naftëtarët të shpërblehen me pagën që meritojnë për volumin e punës që bëjnë, për llojin e industrisë së punës ku ata operojnë dhe të ardhurat ekonomike që i sillin kompanisë. Atëherë është e hapur sindikata për negociata? Po, që prej fillimit dhe madje para shpalljes së grevës kemi qenë të hapur për negociata, për një trajtim dinjitoz të gjithë këtyre punonjësve. Kemi pas një takim një ditë para se të shkonim në grevë, një apo 2 ditë para se të shkonim në grevë dhe nga ana e kompanisë është thënë që do të japim trajtimin ushqimor në një vlerë të shtuar në muajin mars, gjë që nuk rregullon atë që ne kërkojmë, nuk ul diferencën ekstreme të pagave midis pagave të ulta punonjësve të fushës dhe pagave të larta, edhe nuk i trajton ata me pagën që meritojnë për atë punë që bëjnë. Kështu që për ne ka qenë e pamjaftueshme për të plotësuar kërkesat që kemi. Ka kompania pagës një përgjigje zyrtare, një prononcim zyrtar për grevën? Jo, kanë nisë një shkresë të premte mbas dite, na ka nisë një email ku ritheksojnë që jemi të gatshëm të japim trajtimin ushqimor, të rrisim vlerën e trajtimit ushqimor, por siç thashmë më sipër, është e pamjaftueshme për të rregulluar dhe për të trajtuar të gjithë punonjësit me atë që meritojnë. Prodhimi sot ka ndaluar apo vazhdon? Me sa informohem nga djemët, të gjithë punonjësit, pjesa më e madhe e punonjësve janë këtu, shumë pak punonjës kanë një fushë, të cilët kooperojnë. Kjo do parë edhe me çështjen teknike të gjës edhe të sigurisë në punë, sepse përbën rrezik dhe për ata pak njerëz të mbajnë dhe të operojnë në një fushë që shumë e madhe dhe ka shumë llogari pune dhe mund të bëjnë dhe punë të cilët nuk i kanë brenda profesionit vet, nuk bëjnë punë të tjera që mund të dëmtojnë shëndetin e tyre. Atëherë, cila është detyra e ministrisë dhe institucioneve që ka ajo në varësi? Me rolin që ka institucioni i ministrisë me grevën. Në raste të tilla, ministria mund të bëjë një ndërmjetësim midis sindikatës edhe shoqërisë bankers në formën e dialogut social trepalësh për të gjetur një zgjidhje të pranueshme nga të dyja palët. Por që të jetë ajo që ne do na trajtonte me, siç thash në fillim, me dinjitetin që na takon dhe me pagat që ne na takon për këtë industri të rëndë dhe për këtë punë që punonësit bëjnë këtu. Deri tash s'ka asnjë. Nuk ka pasur, sot është e diel, dje ka qenë shtunë, ndoshta do kemi gjatë javës. Ka ndërmend të kenë pak përgjegjësi, se nëse nuk kanë përgjegjësi, atë ka kaluar e tilla në kolaps.